Kryeministri Edi Rama ka paralajmruar masat të forta ndaj lokaleve që u dhe u shërben pia alkoholike fëmijëve në në tëtë mëdhjet vjeq. Lokale që u shesin alkohol fëmijëve, si qëta Rama, do të mbyllen për periullat të taktuar kohore. Që në rrasë se do të kapet uh, një lokal që i trekton alkohol, një vajzë apo një djali apo një grupit rinsh në në moshën 18 mëdhjet vjeq, do të meren masa drastike ndaj lokalit deri mbyllje për një vit në rast të përsëritur. Ndërkohë që që po diskutojmë masën në momentin kur ndodh për herë të parë. Do të jetë 3 muaj apo do të 6 muaj. Mbyllja e lokalit imediate. Për çdo rast kur ju tregtohet alkol vajzave dhe djemve që janë uh, nën moshën 18 vjeç, apo kur uh, ndodh uh, diçka e till gjat orëve të mësimit, pra kur janë në lokal, pavarësisht se uh, pinë alkool as pinë alkool. Ndalimi i shërbimit të alkoolit për fëmijët 18 vjeç nuk do të jetë vetëm gjat orarëve të mësimit. Lokalet nuk mund të jenë uh, klasa alternative e atyre e fëmijëve që prindrit i nisin për shkollë, i nisin për të për të mësuar edhe që përfundojnë në për në për lokale gjatë orarit mësimit. Kjo duhet të jetë do, do të bëhet një punë e drejtë për drejtë me të gjithë me të gjithë uh, ata pronarët e lokaleve dhe besoj që duke filluar nga 1 janari do të jemi gati dhe të qartë për si do të trajtohet çdo lokal që do të pranoj në zonën e shkollash brenda gjatë orës mësimit, edhe sigurt biskotat janë duke ngrënë dhe pastaj më e keqa kur do të do të trektohet këshu pije alkoholike për ata që janë në në moshën 18 vjeç dhe kjo vlenë për orën e mësimit dhe vlenë për 24 orë të tëra. Se... Kjo nisme e rejë qeverisit që bëri me dje kërë ministri është aktualisht duke u diskutuar, ndërsa si paket pritet të prezentohet njësër nga një i vitit ardhshëm.